Policia italiane ka ndërmarrë një aksion në zonën e Lombardisë dhe Sardenjës në kuadër të luftës kundër narkotikëve. 4 persona të moshës 32 deri 67 vjeç me kombësi italiane, marokane dhe shqiptare akuzohen për posedim dhe trafikim të narkotikëve. Ata e kanë ushtruar veprimtarinë e tyre të lëndëve narkotike midis Milanos dhe zonave të thella. Gjatë hetimeve të cilat kanë nisur në muajin mars 2024 u kryen 5 arrestime në flagrancë dhe në fazën e parë në muajin nëntor të vitit kaluar u lëshua një urdhër paraprak arresti kundër 3 personave. Përveç masave paraprake, karabinerët ekzekutuan gjithashtu një sekuestrim parandalues prej 615.265 eurosh në para të gatshme, llogari rrjedhëse që u atribuohen të dyshuarve dhe apartamente prona luksoze në posedim të tyre. Të arrestuarit u dërguan në burgun San Vittore dhe atë të Kaljarit. Karabinerët e komandës provinciale të Milanos njoftuan për këtë aksion për ta të rëndësishëm ku janë të përfshirë edhe shqiptar. Operacionet kundër narkotikëve nuk kanë munguar kohët e fundit, ku janë zhvilluar disa edhe në bashkëpunim mes autoriteteve shqiptare dhe të disa vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Italinë. Kujtojmë mega operacionin e koduar Ura disa javë më parë me pjesëmarrjen edhe të antimafias italiane, ku narkotikët ishin veprimtaria kryesore e grupit të strukturuar kriminal që u godit prej atij mega operacioni. Shpeshherë antimafia italiane ka deklaruar se shqiptarët janë të përfshirë kudo dhe po kthehen në shumë të fuqishëm në botën e krimit organizuar, duke garuar madje edhe me vetë mafian italiane.